paliri të medias atje. Me këtë rast, më lejoni të falenderoj dhe të shpreh mirënjohjen time të thellë për policinë e Kosovës, posaçërisht për zyrtarët policor që ishin e janë në veri të ibrit, duke vepruar me profesionalizëm të lartë e duke qëndruar me guxim të madh. Angazhimi i tyre është siguria jonë. Të nderuar gazetar, pikat kufitore Jarinje dhe Bërnjak ende mbetën të mbyllura sepse ende mbetën të bllokuara rrugët që shpihen atje. Në të gjitha pikat tjera kufitore po lëshohet dokumenti i hyrjedaljes për qytetarët që vijnë nga Serbia me validitet 90 ditor. Deri në ora 12 sot, gjithsej 1501 qytetar janë pajisur me këtë dokument në përvend kalimet kufitore duke pritur mesatarisht 20 sekonda për këtë gjë. Qeveria Republikës së Kosovës e përsërit zotimin që në momentin kur hiqen barrikadat në veri dhe vendoset liria e plot e lëvizjes në të gjitha rrugët atje, shtyhet zbatimi i dy vendimeve të qeverisë numër 01/85 dhe 02/85 të datës 29 qershor 2022 për datën 1 shtator 2022. Janë gjithsej 9 barrikada pra në veri të Ibrit, presim që gjatë ditës së sotme të hiqen që të gjitha. Barrikadat janë hequr atëherë kur nuk ka ngelur asnjëra prej tyre. Të gjitha masat tona janë për ligjshmëri dhe rend demokratik, për kushtetueshmëri dhe siguri për të gjithë. Asnjë mas e ndërmarr nga organet shtetërore të Republikës sonë nuk bëhet bazuar në identitetin etnik, por vetëm në bazë të veprimeve dhe sjelljeve individuale e grupore të qytetarëve. E ato duhet të jenë në përputhje me ligjin. Dhuna nuk do të tolerohet. Dhënuesit do të dënohen nga shteti i së drejtës me forcën e ligjit. Gjatë ditës së djeshme, kam qenë në kontakt edhe me partnerët e aleatët tonë evropian e ata amerikan. Kam biseduar me shkencësit e tyre, zotrin të Jose Borrell dhe Jeffrey Hobbit. I falenderoj për komunikimin e hapur dhe rolin e tyre. Në veçanti e çmoj lartë për kushtimin e ambasadorit amerikan, i cili i shqetësuar me situatën por si ne të tjerët, kontribuoj shumë mbrëm për zbutjen e gjendjes gjithnjë duke mbështetur shtetin dhe qeverin tonë